Miq të Radio Ngjallja, përshëndetje, jemi së bashku si gjithmonë në intervistën e fundjavës. Me ne në studio në një bisedë kemi sociologën e njohur Entela Binjaku. Entela, përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Me Entelën do të flasim në një nga problemet më pikante, më serioze, le të themi që na kanë prekur të gjithë si popullat, jo vetëm në Tiranë, por kudo në Shqipëri, sa i takon dhunës dhe rasteve makabre të vrasjeve që janë shënuar gjatë vitit 2023 ndaj grave. Edhe pse e kanë kaluar pothuajse 3 muaj nga viti 2023, janë shënuar 9 viktima, ku 6 prej tyre janë pikërisht femra dhe vajzat. Entela, sa i takon plagëve sociale, duket se Shqipëria ende nuk është rehabilituar sa i takon dhunës. Shpeshherë shohim në gjykata që shtohen dhe masat ndaj bashkëshorteve dhunues, aq më tepër kur kemi rastet me marrjen e jetëve të zonjave të grave, të nonave dhe motrave tona. Si e shikoni ju nga ana sociale këtë plagë? Në vendin tonë, dhuna ka kryesisht natyrë gjinore, pra është njëra gjini që dhunon tjetrën. Së dyti, shikojmë raste të larta të dhunës kryesisht në familje, gjë që tregon se dhuna kryesisht zhvillohet brenda këtij institucioni, që do të duhet të ishte më i besueshmi, më i ngrohtë dhe më i qëndrueshmi në familjet tona. Dhe së treti, mendoj që gratë shqiptare kanë më shumë kuraj ose më parë dhe denoncojnë më shumë pranin ose ushtrimin e dhunës mbi to. Për fatin e keq, kur nuk kanë kaluar më shumë as gati 90 ca ditë nga hyrja e këtij viti, ne kemi pothuajse në mënyrë të përditshme kronika në mediat tona dhe informohemi si opinion mbi gra që dhunohen, gra që ju merret jeta, gra që padrejtësisht privohen nga liria ose edhe nëse janë nëna, për shembull, të sapo bëra të tilla nëna. Kemi dëgjuar po ashtu që dhe ligji mbi to ka qenë i ashpër dhe në vija të përgjithshme situata aktuale është kjo. Po të dëgjoni shumë avokat që merren konkretisht me rastet e divorceve, ata raportojnë se shkaku numër 1 që një grua i drejtohet institucionit gjyqësor për divorc është dhuna që ajo jeton nga bashkëshorti. Ndela, pikërisht duke folur për dhunën, përmende që gratë sot janë më të guximshme në denoncimin e dhunës brenda familjes ndaj tyre që ushtrohet konkretisht nga bashkëtuesit ose nga bashkëshortët. Por shpeshherë fatkeqësisht gratë të tërheqin denoncimin e tyre pranë policisë për shkak të frikës, për shkak të dhëllimeve të tjera, për shkak të humbjes së punës së bashkëshortit nëse ai arrestohet, duke marrë parasysh dhe faktorët ekonomik. Mendoni se shteti duhet të jetë më social në përkrahjen e këtyre grave zonjave, ku t'i ofrojë më tepër siguri që mos trembën duke tërhequr denoncimin ndaj tyre ose që t'i ofrojë kushte më të mira sa i takon një ndihmë ekonomike. Po natyrisht, duke marrë parasysh që edhe numri i rasteve të grave, pra që kanë kërkuar urdhër mbrojtje për këtë vit ka kaluar 1000 ca, tregon që nevoja që gratë kanë për siguri është emergjente dhe është shumë e dukshme. Në të vërtetë, shumë gra, edhe pse gjejnë kurajon edhe marrin këtë vendim të vështirë, sepse nuk është e thjesht të shkosh në gjykatë ose në institucionet e policisë edhe të denoncosh bashkëshortin ose njeriu në jetës, por edhe pse ato e marrin këtë kurajo, vjen një çast që përballen me nevojat reale që ato kanë dhe që në përgjithësi janë nevoja ekonomike. Kjo nga njëra anë i detyron gratë që të tërheqin denoncimin. Ka një kategori tjetër denoncuesesh, të cilat e tërheqin denoncimin për shkak se friksohen. Pra bashkëshorti e intimidon duke e shantazhuar ose duke e friksuar, duke e kërcënuar me fëmijët, me anën ekonomike e kështu me radhë. Ka dhe një kategori tjetër që e tërheqin denoncimin për shkak se e mendojnë që bashkëshorti mund të përfundojë në burg dhe në kushtet kur ato vetë nuk kanë asnjë mundësi tjetër ekonomike, ai mbetet burimi vetëm. Në të vërtetë mendoj që shteti duhet t'i marrë të gjitha rastet që i paraqiten parasysh, sepse përvoja ka treguar që edhe kur një grua ka qenë në urdhër mbrojtje, ajo sërish ka qenë pre e krimit. Ose nëse shikon dhe duke njohur mirë psikologjinë e gruas shqiptare, vetë punonjësit e institucioneve përgjegjëse në shtet do duhet të mendojnë mirë se si ti qasen me ndihma kësaj gruaje ose familjes shqiptare. Ndihmat mund të janë kryesisht të natyrës bonuse qerash, për shembull, mund të janë gjetje të strehëzave, sepse nuk kemi streza kudo, dhe ofrim asistencë ligjore, falas, ose asistencë për fëmijët që ata të mësojnë, mos ngelen pas mësimeve dhe të mos u mungojë asgjë krahasuar me fëmijët e tjerë, pavarësisht se cila është situata mes prindërve.
Entela, duke folur për shpërsimin e kodit penal, shpeshherë kapsuar disa arnime, ku është vendosur dhe fokus në shpërsimin e dënimeve sa i takon personave që ushtrojnë dhunë brenda familjes. Por nga ana tjetër kemi patur dhe raste siç ju e përmendët, ku disa gra janë dhunuar pikërisht edhe pse kanë qenë të pajisura me urdhër mbrojtje. Rasti i fundit, fatkeqësisht, ku u shënua me 3 viktima, pra me 3 gra të vrarë, ndodhi në zonën e Kamzës të Paskuqanit, ku 40 vjeçari i cili u arrestua më pas nga policia autor kishte patur një listë gjatë, le të themi, sa i takon veprave penale të dënuara, konkretisht e kishte nisur pikërisht me dhunë ndaj bashkëjetuesit të tij, duke vrarë më pas bashkëshorten e tij të parë dhe përfundoi me 3 gra të tjera të vrara. Mendoni se duhet të jetë më i ashpër ligjin në dënimin e këtyre personave ose të ketë një mbikëqyrje më të veçantë nga ana e organeve dhe policisë së shtetit ndaj personave të cilët shfaqin shenja dhune dhe kanë një pritshmëri për të ripërsëritur ato? Mendoj që, sidomos rasti që ju përmendët, besoj se i ka shërbyer institucioneve tona që ato të rishikojnë kodin ose të rishikojnë masat e marra dhe të shërbejë si një mësim për të parandaluar çdo rast tjetër të mundshëm. Mendoj që në rastin e fundit, në qoftë se policimi në komunitet do të kishte funksionuar, besoj se të mund të parandalohej ajo që ndodhi fatkeqësisht. Megjithatë, në shumicën e rasteve ne shohim që kur ndodh një krim, opinioni ka gjithmonë prirjen të kërkojë dënim me vdekje, rikthimin e dënimit me vdekje, pra kërkon maksimumin e ndëshkimit. Gjë që tregon se revolta ndaj kriminalit është e tillë, revolta e brendshme e opinionit është e tillë, sa ai dëshiron ta shohë, domethënë me një fund tragjik. Megjithatë, në këtë rast unë nuk mendoj se forma ekstreme është e duhura. Mendoj që po. Ashpërsimi, rishikimi, mbajtja nën kontroll, politikat e rehabilitimit brenda institucioneve të izolimit, politikat e punësimit, politikat e monitorimit do duhet të shërbejnë, sepse në fund të fundit kjo është detyra e të gjitha atyre që punojnë ose janë pjesë e këtyre institucioneve. Çfarë ndodh tek ne zakonisht është që nuk kihen më në vëmendje. Mendoj që një problem real lidhet me politikat rehabilituese brenda institucioneve të izolimit. Ne shohim që ka keqbërës të cilët me daljen nga institucioni i hyn jetë normale, vijojnë jetën rregullisht, por shohim të tjerë të cilët të mbetur në tregun e punës pa kurfar lidhje me këtë treg, pa kurfar profesioni, pa kurfar aftësish profesionale dhe të shkëputur për një kohë të gjatë nga jeta e përditshme për shkak të izolimit që kanë vuajtur, ata ose janë sërish, domethënë në kërkim të integrimit dhe në këtë rrugë integruese mund kryejnë sërish një krim ose mund bëjnë një tjetër shkelje. Dhe për këtë arsye mendoj që më shumë se sa ashpërsimi politikave penale do të ishte rregullimi i politikave rehabilituese. Entela, një pyetje tjetër sa i takon kuecekëm në fillim të bisedës tonë në lidhje me rastin që ka ndodhur në Shkodër. Shpeshherë ne ngrohemi sa i takon ashpërsimeve të gjykatave dhe vendimeve të tyre ndaj personave që kanë kryer një vepër penale duke menduar se ka marrë dënimin maksimal dhe dënimin e merituar, çka si edhe një siguri në pjesën tjetër të shoqërisë. Por shikojmë nga ana tjetër dhe vendime absurde që janë menduar dhe konsideruar të tillë nga vet kolegët dhe nga njësër institucionesh shtetërore dhe sociale në vendin ton. Kemi dënimin e një gruaje, një nëne, e cila praktisi sipas vendimit të gjykatës fëmijën e saj të parë, ndërkohë gjykata e dënoi me burg një muaj e disa ditë burg, duke e hequr kështu mundësinë që të rrisë fëmijën e saj të dytë, duke e lënë braktisur pranë një fëmijë, një foshnjë 8 ditë tek bashkëshorti i saj i dytë. Mendoni se gjykata duhet të jetë pak më sociale, më humane në dhënien e vendimeve, pa çka ky vendim është kontestuar shumë edhe nga vetë gjyqtarë të tjerë? Mendoj që po, sigurisht që po. Në rastin që ju po përmendni, mendoj se ka një përballje mes kodeve morale që ka shoqëria dhe kodit ligjor. Në qoftë se shteti së drejtës e ndjen për detyrë që ta izolojë, kodi moral i shoqërisë preket dhe është i ndjeshëm ndaj gruas në fjalë, sidomos në rastin kur ajo është në periudhën e lehonisë, e cila është një periudhë e shenjtë në normat tona kulturore, por edhe në normat shëndetësore, dhe sidomos kur mendon që periudha ishte shumë e shkurtër e sjelljes në jetën e një fëmije. Pra është një herëz i delikate dhe nga pikpamja e post-lindjes, ku shumë herë mund të ndodhë që gratë në këtë periudhë që përjetojnë periudhën e post-lindjes me probleme, mund të shkojnë, domethënë, edhe në çrregullimet e natyrës së shëndetit mendor.
Pra do të duhej që punojësit e gjukatës që e dhanë këtë vendim dhe ata që e ekzekutuan këtë vendim dhe institucionet ku ajo u dërgua, si që nështë institucionet izolimit për gratë, do duhej që të gjithë së bashku të kishin marë mendoj një vendim kolegial që të gjeni një formë alternative për këtë zonjë, sepse u pa që dhe jo vetëm punojësit e institucionet gjyqësorë, por dhe popullata në përgjithësi nuk e mbështeti këtë vendim. Dhe është ajo që ju thatë, që sa doni na ngrohet zemra kur shohim se një kriminal, një keqbërës ndëshkohet dhe nuk është më kërcënim për sigurinë tonë, nga çasti që ai bëhet pjesë e institucioneve të izolimit, po aq mendoj se popullata u trishtua kur mësoi për këtë histori që në fund të fundit, pavarësisht se është personale e një qytetare, prek shumë ndjeshmëri. Entela, jemi në fund të emisionit, shkurtimisht një pyetje të fundit, rikthehemi në kryet e bisedës tonë për dhunën në familje. Shpeshherë dhuna në familje na bën që të harrojmë diçka më kryesore, pikërisht fëmijët, të cilët i vuajnë pasojat, mund të themi më shumë se vetë e dhunuara, pasojat të cilët trashëgohen dhe ndër vite, çka prodhon një fëmijë më të dhunshëm. Sa të dëmshme janë këto skenat e prindërve në sytë të fëmijëve duke prodhuar skena makabre të dhunshme, ngelen këto në jetën e tyre si shenjë. Sigurisht që pasojat janë të njohura, mund të mos duken në vitet e para, por mund të duken më vonë, ose mund të ndodhë anasjellta. Është e pamundur të mos mendosh që një fëmijë e ka traumë fëmijërinë e vet, nëse nëna dhe babai nuk komunikojnë me njëri tjetrin siç duhet, dhe nëse në familjet e tyre ka gjithmonë sherrë. Aq më tepër nëse vet fëmia ka qenë pjesë ose i pranishëm i shumë skenave të konfliktit mes prindërve. Kam mjaft studime që tregojnë se një fëmijë që ekspozohet vazhdimisht ndaj dhunës dhe ka shumë çaste dhune në kujtesën e tij, ai përvetëson një model sipas të cilit kjo është mënyra se si zgjidhen gjërat, pra vetëm duke i ushtruar dhunë. Dhe pikërisht këtu është një problem edhe më i madh për të ardhmen e tij si i rritur. Sikundër ka edhe fëmijë të tjerë të cilët preferojnë të fshijnë fare periudhën e tyre të fëmijërisë, pikërisht pse ajo ka qenë tillë e mbushur me çaste dhune edhe me konflikte mes prindërve. Kështu që në mënyrë që ne të parandalojmë qytetarë të tillë të rritur që janë të dhunshëm, që janë të ftohtë ndaj skenave të dhunës dhe që po ashtu vuajnë dhe çrregullime të stresit posttraumatik për shembull. Pikërisht për këto arsye ne ndajevëm theksin gjithmonë tek komunikimi, tek respekti, tek masat mbështetëse, tek politikat sociale që duhet ketë kjo shoqëri. Entela, faleminderit për intervistën. Faleminderit ju. Të ndruar dëgjues, kemi ardhur në fund të intervistës për këtë temë kaq delikate ku diskutuam dhe munduam që të përsjellim disa mesazhe kundër dhunës dhe në mbrojtje të familjes, çka është më e shenjtë për të gjithë qytetarët. Qëndroni me programin e Radio Ngjallja, bashkë më dëgjofshim.